Urbanisti Durrësak, Ardian Muka, do të garojnë në zgjedhjet e pjeshme të parakoshme të 6 marsit si kandidati koalicionit Shtëpia e Lirisë. Opozitari Durrësak shpalos vizionin e tij për Durrësin, duke dhënë përgjigje pikë pyetjeve të ngritura mbi çfarë do të ndodhë nëse do të jetë ai drejtuesi i ri i Bashkisë së Dytë për Garancia në vend. Së pari ju uroj mirëseardhjen. Dhe së dyti do të donim ta nisnim nga e tashmja. Si ju duket Durrësi në vizionin tuaj, tashmë që kanë kaluar vite besoj nga rinia, nga fëmijëria dhe jeni rritur këtu, jeni edukuar këtu? Durrësi, them për fatin ton të keq, është transformuar, është përçudnuar. E them këtë sepse në kohën time unë mbaj mend vinim tek fusha tek Curilat dhe luanim futboll me shokët. Ndërkohë që tani kemi një pllakë të madhe betoni ku fëmijët kam dal për pjesën e fushatës duke takuar njerëz, fëmijët nuk kanë ku të luajnë. U përpiqeshin të sajoheshin duke luetur nëpër 2 apo 3 pllaka ku i kanë mbushur me rër, flas për shëtitorën kryesore. Natyrisht në kohën time mbaj mend që plazhi shkoje, vendose çadrën apo ato katër kallamat e famshëm të kohës dhe gjithë sipërfaqja ishte sipërfaqe publike. Sot në mbar zonën e plazhit, por jo vetëm, të gjithë banorët më ankohen sepse nuk ka 1 metër katror të pazën nga çadrat. Jo se jemi kundër zhvillimit të pjesës private, pra zhvillimit me çadra në zonën private të plazhit, por për normativ duhet 60% të jenë sipërfaqe private dhe 40% të jetë plazh publik. Mbaj mend që në kohën tonë u kacavarnim nëpër pemë, natyrisht diku kumbulla, diku luanim dhe umçifnim nëpër ato kurorët e pemëve. Tashi fëmijët nuk mund të hypin dot nëpër palma se nuk janë majmuna. Dhe koncepti i këtyre që drejtuan qytetin ishte që Durrësi do bëhet qyteti i 100, 200, 1000 palmave, ndërkohë që nuk menduan që fëmijët kërkojnë tjetër, kërkojnë mundësi të luajnë, kërkojnë mundësi të argëtohen, kërkojnë mundësi të bëjnë sport, kërkojnë mundësi që të shkollohen në shkolla që të cilat kanë palestra brenda dhe gjitha. Këto janë diferencat asaj që unë kam kaluar në fëmirin time dhe që i mbirë, e them përsëri për fat keq, shkuam në fermën Pema Jetës, ku pa për herë të parë kafsh gjalla, një derë të egër të gjallë, e pa aty, se deri tani nuk ka pas mundësi që ta shofi. Kjo është falë edhe globalizmit dhe zhvillimit të jetës, që normalisht do mund të merrte këtë rrugë tim, por në konceptin tim qyteti ka shumë problematika, ka problematika të cilat duhet zgjidhen për gjitha këto që ne thamë. Ndërkaq ju keni nisur fushatën zgjedhore me takime të ndryshme me qytetarë dhe jo vetëm. Çfarë ju ka bërë përshtypje nga kjo fushatë pa zakon me një ritëm besoj maramondës dhe cilat janë ato problematika që ju nuk i njihnit nga qyteti? Unë me profesion jam urbanist dhe falë profesionit tim arrit të perceptoj problematika që qyteti ka, qyteti lëngon, qyteti kërkon të përmisohet. Por natyrisht në zonat të ndryshme kanë problematika të ndryshme. Por në përgjithësi janë probleme që nuk kërkojnë investime të mëdha. Janë probleme që kërkojnë vizion, janë dhe probleme që kërkojnë përditshmëri në zgjidhjen e tyre, janë probleme që kërkojnë zemër në zgjidhjen e tyre. Të treja këto kanë munguar në bashkinë aktuale, sepse nuk mund të qosh tubacionin e ujit dhe në qendët fshate dhe mos ja shpërndash pastaj në përshpi. Ndërkohë që ato të gjithë janë taksa pagues, paguajnë taksat për ujësielësin, paguajnë atë çfarë është tarifa për ujin dhe për trajtimin e ujrave të ndotur, dhe ndërkohë nuk marrin shërbimin. Pra, dalin të gjithë dhe marrin në 2 apo 3 çezmat përbashkëta dhe pastaj me investime private
janë përpjekur që ta zgjidhin problematikën. Në të njëjtën situatë janë rrugët. Pra shua rrugët deri në një farë vendi, pastaj për 1 kilometër nuk është dërguar dhe atje e para që kushtet ishin skandaloze, nuk mund të kaloje me autovetura normale. Por problematika tjetër është që kompanitë që japin shërbimin e transportit urban nuk preferonin të futnin pastaj në këto zona sepse krijonin problematika mjeteve. Pra, duke zgjidhur rrugën, duke zgjidhur të 800-1000 metra rrugë, duke futur tubacionet në vend, automatikisht dhe shërbimi urban i afrohet atyre njerëzve. Po të afrohet shërbimi urban, ato kanë mundësi të vinë dhe të punojnë qytet në qendër Durrësit. Kanë mundësi të dërgojnë fëmijët në kopësh, kanë mundësi të dërgojnë fëmijët në shkollë në kushte decente. Nuk kanë mundësi të gjithë që të kenë veturën e tyre private, të spostohen nga zonat e Interlandit, zona Ishmit apo zona Romanati dhe të vinë Durrës. Përbën kosto, tek e fundit përbën kosto, ndërkohë që shërbimi urban nga bashkia për fat keq nuk është trajtuar në sensin e që të jetë afër qytetarëve, por okay, kanë parë interesat e 2, 3, 4, 5 kompanive. Konceptin tim kjo duhet liberalizuar dhe shërbimi të shkojë në çdo fshat. Shërbimi të shkojë në aty ku komunitetet kanë nevojë, unë kështu e shoh. Çdo kërues ka një, le të themi, pikë të fortë në programin e tij. Cili është kali juaj betejës në këtë garë? Kalimi i betejës në këtë garë do ishte aleanca me qytetarët. Natyrisht këtë e thonë me gojë të gjithë, por në rastin tim unë besoj shumë të kjo gjë dhe kjo do jetë edhe hapi, kjo do jetë hapi i parë që neve do ndërmarrim bashkinë e re pas datës 6 mars. Nëse qytetarët natyrisht projektin që neve po paraqesim dhe do paraqesim do të na japin të drejtë. Bashkia, aleanca me qytetarët, kthimi i fytyrës qytetare bashkisë Durrësit, heqja e arrogancës, heqja e korrupsionit, heqja e derës mbyllur dhe trajtimit të qytetarëve si kur janë kategorisë dytë, ndërkohë që drejtuesit janë kategoria parë. Tek ardhi nesër, çdo njeri do shohi veten e tij. A është pak një vit për të realizuar të gjitha pikat e programit dhe për t'i dhënë qytetarëve shërbimet e kërkuara? 15 muaj që do na ndajnë deri në zgjedhjet e radhës, flasim për pushtetin lokal. Janë pak, por edhe nuk janë pak. Janë pak ndoshta për zhvilluar atë program që ne kemi dhe projekt që kemi për qytetin. Po e shpalosim aktualisht me qytetarët, të cilët e mbështesin tërësisht atë, por nuk janë pak për të vendosur atë gurin e themelit, për të vendosur ato kolonat mbajtëse të këtij projekti për vazhdimsinë e tij. Natyrisht që punë mund të bëhen, thash e para është që bashkisë të kthejmë fytyrën qytetare, të kthejmë fytyrën njerëzore. Ka problematika të cilat mund zgjidhen dhe mund zgjidhen me të shpejt. Pastrimi i qytetit mund të fillojë ditën e dytë në detyrë. Po ashtu çfarë ka lidhje me trajtimin e ujit pishëm, atë çfarë ka lidhje me trajtimin e ujrave të zeza, do jetë një kundërshtrim komplet tjetër në bashkinë e re. Për sa i takon pjesës së gjelbrimit për një vit në të gjitha investimet e reja që bashkia ka planifikuar, natyrisht gjelbrimi dhe ndriçimi do të jenë në fokusin e bashkisë re. Thënë këto është, unë them diçka, ne do të bëjmë punët që bëhen në verë në dimër dhe ato që bëhen në dimër në verë, pra do t'i paraprim punëve. Duke bërë kështu do bëjmë shumë mirë që në që ose fillojmë dhe sezonin turistik, neve para përgatisim nga dimri, me siguri që gjatë verës, neve do bëmi figurë të mirë si qytet dhe si bashki dhe si
qytetar dursak ndaj turistëve, ndaj të ardhurve që vinë për të kaluar për pjesën e pushimeve në Durrës. Sikurse gjatë verës duhet punojmë për ato çfarë kemi problematika më dimër. Pra, për mbytjen e rrugëve, mbledhjen e plerave që është gjatë gjithë vitit, po këmbështrimi im është ky. Nga ana tjetër, nëse ju rezultoni fituesi i këtyre zgjedhjeve, do të keni përballë një këshill bashkiak që është tërësisht, le të themi, kundër. Majta, si ta zgjidhni këtë ngërç? Unë nuk e shoh si ngërç, besoj shumë në qytetarinë atyre këshilltarëve bashkiak që aktualisht janë në bashkinë e qytetit tim. Besoj në qytetarinë atyre, besoj në ndërgjegjen qytetare që në atë çfarë ne do paraqesim, ato do të bëhen pjesë e projektit ton, sepse projekti jon është për qytetarët. Projekti jon nuk ka ndërmend vjedhje, projekti jon nuk ka ndërmend të bëj korrupsion. Projekti jon ka një vizion ku qyteti bëhet më i mirë. Natyrisht aty ku nuk do dëgjojnë, aty ku do i bindem në mënyrë të verbër urdhrave partiak, unë uroj që mos ndodhi, atëherë do jetë presioni pozitiv qytetar që do t'i detyroj që projektin ton, kauzat qytetare, në mbrojtje të tyre, në shërbim të tyre, të bëjt mundur që edhe këshilli bashkiak të bëhet pjesë e këtij projekti. Qytetarë të shumë në Durrës janë prekur nga tërmeti e si pasoj mbeten në pritje për të strehuar në banesat, për të rikthyer në banesat e tyre. Si do ta trajtoni ju procesin e rindërtimit, përsa kohë është një hap i ndërmarrë nga qeveria shqiptare? Procesi i rindërtimit në radhë parë ka nevojë që ta njerëz që kanë problematika të trajtohen me dinjitet, të trajtohen me sinqeritet, të trajtohen me profesionalizëm. I përmenda këto tre fakte sepse gjatë kësaj periudhe shohim që qytetarët dorsak, të cilët kanë problematika me tërmetin, kanë problematika me shtëpitë e dëmtuara, kanë problematika sepse nuk i kanë përcaktuar akoma është DS3, DS4 apo DS5, pra është një objekt që do ndërhyet apo është një objekt që do shembet, kanë problematika me marrjen e bonuseve të qeras. Janë kthyer në mjet presioni, gjitha këto që i përmendëm, janë kthyer në mjet presioni ndaj tyre për të marrë votën. Prandaj ata njerëz kanë nevojë për dinjitet e para. E dyta ka nevojë për profesionalizëm, sepse nuk mundet 2 vjet pas tërmetit neve mos të kemi akoma të përcaktuar metodologjitë se si duhet bëhen ndërhyrjet. Kuptoj që ndofta kanë munguar fondet, por edhe kjo është prapë një neglizhencë nga ana e qeverisë dhe nga ana e bashkisë, sepse mënyra e shpërndarjes së fondeve gjatë periudhës së tërmetit, pas tërmetit, është për mendimin tim defektoze, për mendimin tim është jo profesionale, për mendimin tim është korruptive. Natyrisht, çfarë është bërë, e rëndësishme është që, shumë e rëndësishme për mendimin tim, duhet përcaktuar me urgjensë dhe metodikat se si duhet bërë ndërhyrjet, sepse mund mos ndodhi dhe asë një herë më, apo mund ndodhi mas 100 vitesh, por një tërmet tjetër, ndoftë e atyre dimensioneve, mund të bëhet shumë problematike për mënyrën se si janë riparuar godinat gjatë kësaj kohë. Flas për riparimet që kanë kryer qytetarët vetë, ku nuk është dhënë një metodikë se si duhet të riparohet një mur i cili ka një qarje 2, 3, 5 apo 10 cm. Apo firmat e ndërtimit, që të cilat kanë operuar në rregullimin e fasadave dhe të ambienteve të përbashkëta, ku nuk kanë pasur projekte ekzekutimi, projekte të mirëfillt të ekzekutimi, plas deri në nivelin e DS3-shit. Për DS4-ën, di që për momentin janë riparuar 5, 6, 7 pallate, ndërkohë që janë mbi 80 tjera që presin, ndërkohë që çfarë do bëhet. Dhe gjithë njerëz, gjithë qytetarë, janë akoma sot i kësaj dite të pasistemuar në pritje të bashkisë që t'i japë një drejtim problemit tyre. Cili është ndryshimi juaj mbi projektin e portit të Durrësit? Projekti i portit të Durrësit, e kam thënë, vazhdoj ta përsëris, është një mega vjedhje, është një vjedhje më e madhe që po i bëhet shqiptarëve, jo vetëm dursakëve. Vërtet i vjedhin portin qytetit, i vjedhin portin dursakëve, që cilët e kanë lidhur jetën e tyre me portin.
por po I marrin polin më të rëndësishëm ekonomik Shqipërisë. Nuk është vetëm Durrësi, është Durrësi, Vlora, Shëngjini, kthehen të gjitha propozohen të kthehen nga struktura portuale në shërbim të tregtisë, të mallrave në struktura jatesh, në struktura turistike. Porti Durrësit ka një karakteristikë që nuk ka lidhje shumë dhe me këtë pjesë, sepse propozimi që bëhet ndërtohet një lagje e re me rreth 1 milion metra katror ndërtim të propozuara. I merren qytetit, na merren ne, vidhen dhe e them me plot gojën, 80 hektar tokë dhe 70 hektar sipërfaqe ujore. Të cilat I merr një kompani që në momentin e parë u trumbetua me të madhe, grupi ka një emër të madh, kompani prestigjioze për atë që është, por që deri në fund del që nuk është kjo kompani ajo që do të jetë zotëruesja e këtij projekti. Ai grup është tërhequr, grupi e marrë është tërhequr nga projekti. Më mbrapa të zhvillime ka marë një nga drejtusit e grupit, si person fizik të shi, jo si përfaqësues grupi më, dhe dy kompani offshore të regjistruara të treja bashkë si grupi Symfoni, I cili nga ana ti e ka rishitur projektin ndaj një grupi të tretë në dhjetor të vitit kaluar, fund dhjetorit, dhe kur ky grup I tretë, I cili nuk dihet se kush është, nuk dihet se kush janë pronarët, ka ardhur ta regjistrojë pranë qendrës kombëtare të biznesit, është nuk është regjistruar sepse është kundërshtim me ligjet e shtetit shqiptar, ku kërkohet deklarimi I aksionerëve. Pra, porti Durrësit në konceptin e qeverisë shqiptare është nxjerrë në tregun e gjës së gjallë, them unë. Natyrisht unë jam për zhvillimin, si specialist mund të them që porti Durrësit, porti aktual është rrethuar nga qyteti. Duke qenë rrethuar nga qyteti, nuk ka mundësi ekspansioni për zhvillimet e nesërme. Për sot ai port për nevojat e Shqipërisë dhe për ndoshta tranzitet në Shqiptari, pra në Kosovë, Maqedoni, pak Malzi, mund të ishte okay, por në atë çfarë ne pretendojmë që Durrësi të jetë një pol I rëndësishëm I trafikut detar dhe toksor dhe I spedicionit tranziteve për pjesën e Ballkanit dhe më gjerë. Ai port aty bëhet I vogël. Dhe do ishte perfekt që t'u kthente në një marinë, por në një marinë, jo në një lagje që ka brenda dhe marinën. Unë do propozoja, e kam thënë e përsëris, që nuk kemi pse të na e vjedhin atë pronë që është e shtrenjtë për ne. Them, qytetarë dursak, qytetarë shqiptarë, të mbeten pronar të atij zhvillimi. Dhe pronar mund të bëhen nëpërmjet një fondi publik investimesh, ku direkt shqiptarët mund të blejnë aksione pranë këtij fondi, krijohet fondi për aq sa ka nevojë ai zhvillim dhe të jemi ne pronarët e gjës. Mund të jetë një kombinim ku bashkia mund përfaqësoj interesat e qytetarëve dursak. Janë probleme që janë probleme teknike, po janë të zgjidhshme dhe ka shumë eksperienca në botë që vijnë me këto, është një fondi edhe kompania nga vjen, pra kompania arabe, ka fondin Arabia sot, ka Arabia Saudite, ka fondin më të madh publik në botë, kanë rreth 600 miliardë dollar fond. Kemi eksperienca europiane, pastaj është Suedia që ka një health fund dhe është e njëjta situatë ku publiku, njerëzit, qytetarët janë pronarët e investimit. Këtë do I propozoja unë qytetit, këtë do t'i propozoja unë qytetarëve. T'ja heqim nga dora kësaj bande që ka uzurpuar faktikisht portin e Durrësit dhe t'ja kthejmë qytetarëve. Qytetarët janë tash dursak dhe shqiptarët janë pronarët e vërtet të gjës që na përket neve të gjithëve. Çfarë do të ndodhë pas 6 marsit me administratën nëse ju vini në krye të autoritetit vendor? Administratës I them diçka, atyre që janë qytetarë të ndershëm, dursak specialist, punonjës bashkisë Durrësit, që nuk kanë futur duart në xhepat e qytetarëve të bizneseve, që nuk kanë bërë korrupsion, nuk kanë vjedhur nga fondet publike të bashkisë Durrësit,
ata do të jenë të mirëpritur të japin kontributin e tyre në vazhdimin e punës në bashkinë e Durrësit. Çdo fushat shoqërohet me sondazhe të ndryshme dhe pavarësisht sondazheve, kënxjerrin fitues ka një fakt që nuk mund të manipulohet. Nëse opozita do të ishte e bashkuar, do të fitonte bindshëm këtë zgjedhje. Të paktën flasim për bashkinë e Durrësit me që e kemi në vëmendje. A ndjeni keqardhje për këtë moment që po kalon Partia Demokratike dhe nga ana tjetër a shikoni në të ardhmen le të themi një bashkim ose një marrëveshje të mëtejshme ose më saktë cila do të ishte ardhmja e Partisë Demokratike pas këtyre zgjedhjeve? Për sa i takon pjesës parë të pyetjes në lidhje me numrat, unë besoj tek matematika, po më shumë besoj tek kimia. Dhe gjatë kësaj periudhe tek kimia njerëzore flas. Gjatë kësaj periudhe kam pasur shumë kontakte që kam me qytetarët, në mbështetësit tanë nga ana e partisë, e strukturës, por jo vetëm, dhe nga aleatët, edhe nga partitë të cilat për momentin ne i kemi kundështarë, më kanë dhënë mbështetje, sepse ato e mdjenë dhe e thonë që ka ardhur koha për të bërë ndryshimin. Ndryshimin ndaj e përsëris ndaj arrogancës, ndryshimin ndaj inkompetencës, ndryshimin ndaj kaq keq dashësisë ndaj qytetit. Atë çfarë do i thoja pjesës tonë të vogël, të cila ka humbur rrugën dhe po udhëton në perësirë, është që uroj, unë po punoj për vete, që ti bashkohen këti projekti dhe deri në datën 6 mars ne të shkojmë bashk në këtë betejë elektorale që kemi. Unë po bëj punën time, natyrisht kontaktoj njerëz, miq, antar Partisë Demokratike, drejtues Partisë Demokratike, të cilët bashkë me mua kanë zhvilluar shumë betejë elektorale, kanë zhvilluar, kemi qenë bashkë në çadrën e famshme, kemi qenë bashkë në mbi 10 protesta që kemi zhvilluar kundër qeverisë dhe mënyrës se si është qeverisur Shqipëria gjatë kësaj periudhe 9-vjeçare. I bëj thirrje me shumë dashamirësi që ti bashkohen projektit tim, ti bashkohen projektit të Partisë Demokratike të vërtet. Le ta lën vulën të bëj rrugën e tij, rrugën e vet. Natyrisht Partia Demokratike në vazhdim të këtij procesi pas përmbylljes së fazës së 6 marsit, votimeve për pushtetin lokal, ka hyrë dhe do vazhdoj procesin e zgjedhjeve brenda strukturës, ku me të njëjtin parim, siç u zgjodha unë, ku më votoi antarësia nëpërmjet primareve, dhe zgjedhjet për të gjitha strukturën e Partisë Demokratike, do të vazhdojnë me të njëjtin sistem, pra me një sistem primarsh, duke filluar nga seksionet, grup seksionet dhe drejtuesit e degës. Cili do të ishte vendimi i parë që do të zgjidhni të firmosni si kryebashkiak? Po më bën një pyetje të vështirë. Vendimi i parë do ishte t'i kthej bashkisë fytyrën qytetare, t'i kthej bashkisë atë instrument për cilin është krijuar, shërbimin. Pra të bëjtë mundur që qytetarët të dëgjohen, t'jenë pjesë e konsultimeve dhe t'jenë pjesë e vendimarjes. Për këtë ndofta vendimi parë mund t'ishe krijimi i një këshili të turdhve qytetit, ku natyrisht ndërmjet mësuesve, pedagogëve, inxhinierëve, arkitektëve, urbanistëve, gjithë profesionistëve, të krijonim një tavolinë trumbullakët dhe ta fillonim nga aty punën për qytetin tonë. Tash eksperienca e bukur që unë po bëj gjatë këtyre 3 javëve, diçka më shumë, më vlem tani dhe besoj do mvlej edhe për pjesën tjetër të jetës. Unë uroj që të jem unë kryetar i arshëm i bashkisë, por gjithsesi tash është një eksperiencë shumë shumë pozitive për mua. Cilat janë arsyet pse bashkëqytetarët duhet ja u besojnë votën në 6 mars? Dhe nga ana tjetër, cilat janë garancitë që vullneti i tyre nuk do të tjetërsohet siç ndodhi më 25 prill? Në 25 prill, për fatin tonë të keq, neve ishim të tradhtuar. Kur them neve, demokratat, po automatikisht edhe qytetarët që na besuan votën.
Sa radhe nuk jemi në to kushte, jemi në kushte komplet tjera. Shtëpia e Lirisë është një koalicion ku realisht ato çfarë thuhen bahen. Drejtuesit e këtij koalicioni, doktor Berisha, nga ana tjetër drejtuesit të LSI-së dhe të partive që janë në koalicion me ne, janë persona të cilët në jetën e tyre kanë treguar që janë njerëz besës, janë njerëz që besojnë tek tradita, besojnë tek familja, besojnë tek prona, gjërat e cilat për ne janë të shenjta. Dhe kjo do ishte edhe një garanci që nesër drejtuesit që janë garë në këto 6 bashki do jenë në mbrojtje të qytetarëve, do jenë në shërbim të qytetarëve, do jenë me vizionin e tyre për ndryshimin e qytetit, duke filluar nga Durrësi, Shkodra, Rogozhina, Vora, Libra. Arsyet pse duhet t'ja bësim votën? E thash, un jam një djalë qytetar, jam rritur në Durrës. Jam një nga ju. I di problematikat që ka qyteti. Kam zhvilluar shumë betejë për qytetin, betejë qytetare, betejë për të mirën e qytetit. Jam unë. Prandaj nuk ndryshoj, besoj në 55 vite jetë që kam, e kam treguar që jam një prind i devotshëm, kam treguar që jam një specialist i mirë në fushën time, kam treguar që jam një biznesmen i ndershëm që kam paguar taksat dhe kam kontribuar në rritjen e mirëqenies të gjithë atyre që kam bashkëpunuar me mua. Kto janë një garanci më shumë për atë çfarë un po i vet ofrohem qytetit. Pjesën tjetër do të gjykojnë qytetarët. Unë ju uroj suksese, ju falenderoj për të mërësisht. Falenderoj juve.